po ndiqni podcastin Miqësisht e Lida, episodi 34. Miq, pas episodit të parë me zonjën Guria, episodin 33, pata shumë mesazhe të llojit të aprovimit, të pyetjeve dhe të kundërshtive. Ju kujtoj, bëhet fjalë specifikisht si mund të hysh në tregun shqiptar të punës kur ke studiuar jashtë Shqipërisë, dhe konkretisht në rastin fatlum e të suksesshëm të të intervistuarës zonjës Guria në Amerikë. Të ndryshme mendimet, po do sjell një postim që mund ta gjeni në llogarinë time në Facebook tek Elida Motro, nga një mikesh Ardita, që shprehu në mënyrë shumë elokuente mendimet e saj. Ja çfarë thot. Elida dëgjova me kujdes çfarë tha Eneida. Duke se ajo ka pasur fatin, në thonjza, të hyjë në treg pune menjëherë si menaxhere, për shkak të fleksibilitetit, por edhe sepse, sipas mendimit tim, me siguri kishte studiuar jashtë, po jo të gjithë e kanë këtë fat, në thonjza. Për studentët shqiptar është vështirë të futen menaxher direkt, me rroga që i shoqëron ky pozicion. Prandaj përfundojnë në call center. Tregu i punës është vërtet i çorientuar dhe ka paradokse të llojeve të ndryshme. Shumë kanë ardhur nga Amerika pas studimeve, sepse patjetër shkojnë direkt në pozicione drejtime të larta, ndërkohë aty ku studiuan nuk do t'u jepet kjo mundësi. Ndërkohë që studentët shqiptar do t'ja fillojnë në pozicione të ulta dhe duan vite, nëse do të arrijnë ndonjëherë, të arrijnë në pozicione të tilla. Ky lloj kontingjenti sjell më shumë konfuzitet në tregun e punës. Mbaron postimi. Ardita të falenderoj për mesazhin tënd. Uroj që në këtë pjesë të dytë të bisedës me zonjën Guria të dalin dhe disa përgjigje që mund t'i vlejnë miqve si Ardita, edhe pse ndër profesionistët që në Shqipëri janë suksesshëm, merr kohën të bëhet pjesëmarrëse në këtë diskutim, që normalisht e gjejmë vetëm në tryeza familjare ose në ato të kafeneve. Ajo që ne shohim që po ndodhen në studiot e mëdha apo prestigjioze, i shohim në televizion, temat më interesante që po dëgjojmë ngelen të janë skandalet që po ndodhen gjithmonë më shpesh, gjetjet e studimeve për largimin të shqiptarëve nga Shqipëria, njoftimet për protesta, e parashikimit për zgjedhjet e ardhshme, dhe shumë pak ka një platformë ku të flitet për ata të rinjët e reja që duan të kthehen në Shqipëri. Dhe në këtë rast ky është objekti i këtyre dy podcastave, dhe jo për studentët që janë këtu dhe që gjejnë vështirë të futen në tregun e punës, të do jenë çik më mbrapa. Dhe këta që duan të kthehen ka disa arsye dhe ne mund t'i shohim dhe më gjërësisht më vonë. Pse duan të kthehen? Dhe shumë prej tyre kthehen sepse në tregun e punës, siç thotë Ardita, nuk ja dalin dot, ose sepse kanë ideale që të ndikojnë sadopak me njohuri dhe përvojën e tyre në vendin am, ose sepse familjet e tyre i duan dhe kanë nevojë për ta fizikisht. Në fakt ajo që do të thoshja, duke uruar dëgjem të këndshëm, ju lutem, nëse mendoni që ndihmoni dikë, shpërndajeni këtë podcast, është falas, dhe kështu që mund të ndihmoj dikë. Për çfarë flasim në pjesën e dytë? Disa këshilla për këta të rinj që duan të kthehen, për sa i takon në cilën industri apo sektor do të ishte më mirë të futeshin nëse vinë në Shqipëri. Cilat janë disa rutina të suksesshme për t'ia dalë në Shqipëri, në kulturën e tashme? Cilat janë disa këshilla që ne do të japim në politikë bërësit për të ndihmuar këtë kategori të rinjsh? Cila është lidhja e shkollimit me aftësitë e tregut? Dhe nëse do të jepje një këshill prej këtyre, duhet studiuar në Shqipëri apo jashtë, kur financat janë, ose cilat janë disa nga punësimet të cilat duhen evituar, nëse është mundësia, si dhe si mund të qëndrosh në treg ose i përgatitur për çdo sfidë të re. Duke uruar sërish dëgjem të këndshëm dhe sërish duke ju thënë lutem nëse ndihmoni dikë, shpërndajeni këtë podcast. Eneida, mirë se erdhe në këtë pjesë të dytë, po vazhdojmë me pyetjen e radhës. Nëse do të kishim një këshill ose një sugjerim për të rinjtë e të reja që duan të futen në këtë tregun shqiptar, që duan të vinë nga jashtë. Konkretisht, cila do të ishte industria apo sektori në cilin ata do ta shikonin më me precedencë, më me parësi për të futur? Atëherë, në aspektin e një sipërmarrjeje të vogël individuale për çdo që aspiron të bëhet ose të eksplorojë sipërmarrjen, aktualisht Shqipëria ofron mundësi në sektorin e zhvillimit të turizmit apo dhe shërbimeve që janë të lidhura me turizmin. Kjo për arsye që dihen dhe që të tërë i shohin, Shqipëria gjithmonë më tepër po të rreq vëmendje nga udhëtar, dhe pse jo, nuk është
ende në atë fazë të ofrimit të një pakete dinjitoze apo një seti shërbimesh që do duhen, që do të thotë që ka nevojë në treg për të tërë gamën e shërbimeve që i atribuohet sektorit të turizmit. Dhe vetëm një këshill që do kisha për çdo që aspiron të kontriboj apo të provoj zhvillimin e një biznesi në këtë sektor është që të fokusohet te cilësia e shërbimeve më shumë se sa fitimi, pa i hyrë njeriu në llogaritit apo plan bizneset që bëhen, patjetër që asnjëri nuk pretendon të bëj biznes pa pasur fokusin te fitimet, po fitimet janë ngushëtësisht të lidhura me cilësinë e shërbimeve. Një tjetër sektor që nuk mendoj që s'është duke u eksploruar nga rinia shqiptare, përkundrazi konstatoj me kënaqësi që një pjesë e mirë e rinisë shqiptare, qoftë edhe që në kohën që janë student, tentojnë të bëjnë biznese ose të ofrojnë shërbime të lidhura me rritjen e prezencës në internet apo në rrjetet sociale dhe mendoj që këtu ka mundësi qoftë për sipërmarrje të tipit e-commerce, por edhe si set shërbimesh që mund t'i afrohen bizneseve shqiptare, të cilat ende janë në një fazë fillestare të shfrytëzimit tërësisht të prezencës online. Mund të ketë biznese të konsoliduara, të cilat e kanë tashmë të afirmuar pjesën e komunikimit me të tëra mediumet përfshirë atë nëpërmjet internetit, por ka një pjesë të mirë të bizneseve, flas për bizneset e vogla, të mesme, ato që aspirojnë një treg përdej tregut shqiptar, ku ka nevojë për të rinj që janë në gjendje të ofrojnë këtë lloj shërbimi. Do fokusohesh atë këto të dyja, po ndërkohë fakti që një pjesë e mirë e sektorëve të ekonomisë shqiptare janë ende në një fazë të hershme zhvillimi, mendoj që pothuajse kudo ku ka vakum, ka oportunitet që dikush të krijojë një sipërmarrje. Unë mendoj që do ndihmonte shumë nëse në këtë moment mund të bëjmë një kontaktin tuaj. Arsyeja pse e them është sepse ju keni qenë një nga personat që keni futur në fakt e-commerce, një nga lojtarët më të mëdhenj të shitjes në paketë këtu. Por që ndoshta mund të ketë shumë të rinj që këtë gjë e bëjnë sepse i kanë pasion, por ndoshta nuk dinë rrugët. Që ku mund të gjende dikush nëse do të kërkojnë? Kontakti im është ai që është edhe në profilin tim publik në LinkedIn, është adresa e emailit eiguria@yahoo.com. Po edhe në përgjithësi unë nuk refuzoj ftesa për të pasur lidhje të reja në LinkedIn, kështu që ajo është një mënyrë për të më kontaktuar. Do t'i sugjeroja kujdo të më kontaktonte, qoftë edhe me pyetje që mendojnë që mund t'i përgjigjem, po ndërkohë te pjesa e përfshirjes në një sipërmarrje si ajo që mua më dha fat të punoja, ka të bëjë shumë edhe me arritjen për të bindur biznesin se sa e rëndësishme është kjo. Nuk është thjesht unë jam këtu për të ofruar një shërbim, është për t'i dhënë tablon e plot pse duhet të ndodhi, dhe në këtë pikë ka të bëjë shumë edhe vizioni i vet sipërmarrjes, të cilës i ofrohet ky shërbim. Realisht ne flasim për një qasjen më të mirë, ndërkohë që jemi duke u përballur avash avash me tregun europian të punës, dhe kjo mund të ishte një nga gjërat që bëhet një dalje, një vitrinë e tregut të punës në një treg shumë më të madh. Kështu që unë do ta konceptoja këtë si ata që më dëgjojnë, do ta konceptoja si një thirrje apo një mundësi nga Eneida që nëse dikush është i interesuar, mund të marrë lidhje të caktuara të cilat mund të jenë shumë me vlerë në ato sipërmarrje të vogla ose të mesme, të cilat në një formë apo një tjetër do duhet të mbijetojnë kur të themi Shqipëria do të hapet. Presim nëse hapen. Ideja në qoftë se do të bëja një pyetje tjetër, e cila ka të bëjë me ty direkt. Në një ditën tënde të zakonshme, cilat rutina të bëjnë ty më produktive? Ne nuk përmendëm në fakt që ti je mamë dhe grua e lumtur, po ndoshta ky është momenti që të ndash diçka për rutinat e tua, ato që të bëjnë ty që megjithmonë ta nisësh ditën me kënaqësi. Rutina ime në fakt, ajo që përmend ti, nis kryesisht me përgatitjen e timbiri për shkollë, si shumë mama të tjera që janë në pozitë të ngjashme me mua, tentoj të çohem pak më herët se sa tjetër e familjes, dhe ato kohë e përdor kur mundem për të lexuar
ose për t'u informuar të gjërave që më interesojnë. Tentoj sa herë që mundem kryesisht të lexoj lajme ekonomike kur ka, ose ndërkombëtare ekonomike. Bie në rutinën që bie çdo njeri, që shpesh herë duhet të bind veten të mos ta bëj, që është të hap dhe emailin e punës që në orën 6 apo 6:30 të mëngjesit kur çon. Këtë s'doja sugjeroja njeriu. S'doja sugjeroja të ndodhte në momentin që fokusohen te puna apo mbrin në zyrë. Prioritizoj gjërat më urgjente në mëngjes dhe pjesa tjetër e ditës pastaj është e planifikuar me takime ose me gjëra që janë në radhën e punës për të bërë. Enida, si nën, po dhe si profesioniste, nëse do dëgjonin vendimarrësit sot në Shqipëri, çfarë do dojë të bëjnë më mirë duke pas në mendje brezin e djalit tënd? Nëse do ti sugjeroja diçka politikbërësve, është që të kishin më pak fokus te retorikat populiste dhe më shumë fokus te nevoja për të parë bashkarisht si përgatitjen e brezit të ri, ashtu dhe fokusin ku duhet të zhvillohet ekonomia shqiptare. Tingëllon pak si shumë e madhe për të bërë, po gjithmonë dëgjojmë veç e veç të flitet për zhvillim ekonomik, sektor të rëndësishëm, pastaj dëgjojmë më vete të flitet për arsimin. Aktualisht gjithmonë më shumë është folur për arsimin, por nuk është folur asnjëherë për një sistem arsimor që e para hecën në të njëjtën linjë me atë që duhet jetë edhe zhvillimi ekonomik shqiptar, apo në fund fare të ketë fokus që të prodhoj punonjës të ardhmes të denj, po dhe që mund të konkurojnë denjësisht me atë ku aspirojmë të jemi mbas 10 vjetësh, ku do jetë momenti që i mbirë të përballet me zgjedhjet për tregun e punës, që do të thotë nëse vërtet deri tani flitet që ne aspirojmë mbas 10 vitesh apo shpresojmë dhe më herët të jemi pjesë e tregut përbashkët evropian, nuk kam dëgjuar të flitet shpesh se si janë shndruar kurrikulat apo si po i asistojmë neve studentët shqiptar që të bëhen konkurrent të barabartë me bashkëmoshatarët e tyre në cilin do vend qofshin këto të vendet Europës perëndimore më të zhvilluar apo dhe ato që janë bashkuar së fundmi tregut evropian. Do doja të shihja këtë lloj politikbërje. Okay. Realisht është diçka e cila gjithë ne e shohim në tregun e punës sa pak të përgatitur dalin nga shkollimi. Duke folur për shkollimin tuaj në Louisiana, Amerikë, a është një vend që ju do ta sugjeronit? Dhe ju keni lidhje nëse dikush është i interesuar dhe ka fëmijën që do ta nis apo do të marrë një informacion? Nëse do bëja ndonjë këshillim apo do t'i sugjeroja dikujt për që i ka mundësitë për të zgjedhur mes shkollimit në vend apo jashtë, gjithmonë do sugjeroja mundësinë të provuarit të një shkollimi jashtë, apo edhe të provuarit të një eksperiencë, qoftë edhe një semestër apo një vit jashtë, për arsye sepse përtej krahasimit të nivelit të edukimit apo llojit të shkollimit që preferohet, është tërësia e eksperiencës të përballjes me një vend të ri, me një habitat të ri që të jepte një set tjetër aftësish që e ndonjëra, le të themi afër shtëpisë, jo gjithmonë ta jep mundësinë. Po patjetër do t'i sugjeroja kujdo të eksploronte edhe Louisianën, është ndër vendet më të veçanta dhe brenda shteteve e vetën me një eksperiencë shkolle shumë të ndryshme dhe nga kolega po shok edhe miq që po ashtu si unë janë diplomuar në Shtetet e Bashkuara për efekt edhe të natyrës ndryshe që ka Louisiana. Patjetër që do isha shumë e lumtur t'i sugjeroja kujdo të merrte kontakte me zyrën e studentëve ndërkombëtar të fakultetit tim, të cilin vazhdoj të mbaj kontakte, apo dhe t'i sugjeroja procesin që duhet ndiqte. Kështu që po, në fund të ditës tash edhe qoftë për një eksperiencë të shkurtër exchange-i, do t'i sugjeroja kujdo që jepet mundësia që ta provonte, sepse ndoshta me semestrat, ndoshta me një kalim një semestër. Tash, jo gjithmonë të tërë i kanë mundësitë, apo dhe dëshirën në fund fare, sepse dhe distanca dhe largësia nga familja është diçka që duhet marrë parasysh në rastin e studimeve.
Patjetër që do t'ja sugjeroja, por rekomandoja shumë tash për efekt të eksperiencës. Një ndër gjërat që e kujtoj shpesh dhe e përdor edhe si shembull të asaj që ka qenë eksperienca ime, ditën time të parë si studente huaj në Universitetin e Louisianës Lafayette, gjatë orientimit, drejtori i studentëve të huaj tha, ju mund vini këtu të studioni, të rini gjithkohë në bibliotekë, të mbaroni shkollën, të merrni diplomën me rezultatet që doni dhe të ktheheni nga keni ardhur, por nëse vini këtu, njihni njerëzit e të vendit, merrni pjesë në për aktivitete sociale, takoni njerëz nga kultura të tjera, në fund fare do keni marrë një diplomë, por do keni marrë një edukim. Dhe them që këtë ta jep për këtë ta jep mundësinë të shkuarit në një vend që është i ri dhe i panjohur. Enida, për 10 vjeçarin e ardhshëm, si e sheh veten në tregun e punës dhe çfarë bën për stërvitjen tënde në mënyrë të vazhdueshme? Në 10 vjeçarin e ardhshëm do doja të vazhdoja të shifja veten në pozicione pune ku do më jepej mundësia jo vetëm të kontribuoja, por edhe të mësoja. Është sfida ajo që mua më jep edhe stimul në shumicën e pozicioneve që kam mbajtur. Ajo që bëj është tentoj të lexoj sa më shumë për zhvillimet, për nevojat që ka tregu. Ndjek çfarë do lloj trajnimi që kam mundësinë ta ndjek, qoftë ofruar nga punëdhënësi i aktual apo edhe mundësi të tjera, për të vetëm arsye që tregu i punës ndryshon, sfidat janë një lloj, sfidat bëhen të ngjashme me ato që janë të hyrjes në tregun e punës edhe të qëndruarit konkurrues në tregun e punës, pavarësisht se dikush mund të mendojë që kam arritur një fazë të karrierës që mendoj që jam mirë dhe jam e përgatitur. Pra, ajo që do thoja i them vetes dhe që do i thoja kujtdo është që të vazhdonin të mësonin, edhe të mbeteshin të informuar apo të merrin aftësi të reja. Është vetëm një mënyrë për të ngelur konkurrues në tregun e punës. Cilat revista apo gazeta ti ke si të pandashme në ngritjen tënde profesionale që do t'i sugjeroje? Për efekteve të interesave që unë personalisht kam, që thash lidhen ngurësisht me pjesën e biznesit, financave ndërkombëtare, preferoj të lexoj The Economist, Financial Times, The Guardian, New York Times. Janë të tëra opsione që ndoshta brezi të ri do t'i duken si variante shumë të shtrenjta, fatkeqësisht nuk janë mediumet të cilat lexohen tërësisht pa pagesë online. Megjithatë, do t'i sugjeroja kujtdo që të paktën të shfrytëzonte edhe mundësinë që t'japin pothuajse të gjitha që të lexosh të paktën 10 artikull pa pagesë në muaj, pasi ka analiza të mira, ka informacione edhe përtej rajonit apo trendet ndërkombëtare, kështu që për mua funksionojnë dhe mund t'ja them tërve që jo s'është të thënë që unë jam e abonuar apo shpenzoj shumë për t'i lexuar rigorozisht. Mundësit ekzistojnë edhe për të rinjt që mund të dekurajojnë fillimisht kur ju del warming, që kjo është kaq pagesë mujore. Më kuptoj. Nëse do të lutesha lutem të mbarosh disa fjali për mua. Puna më e keqe që kam bërë ndonjëherë për hir të pagesës apo të familjes apo se kam pas nevojë është puna ime e parë. Pozicioni im i parë ka qenë si junior account, pra llogaritar, fillestar në një kompani të huaj. Kjo ka qenë gjatë periudhës që isha në Amerikë. Ishte vetëm një gjë nga edukimi im që nuk do kisha dashur të bëja ose s'do kisha preferuar, po ndërkohë isha sapo dal nga bankat e shkollës, kisha nevojë për punë, kisha nevojë për para që të paguaja shpenzimet e mia të përditshme, nuk ishte punë e tmerrshme, thjesht nuk ishte ajo që doja të bëja unë. Leku për mua, si Enida, përfaqëson të domosdoshmën për të pasur një jetesë, të themi të kënaqshme apo dhe normale. Vlerat e mia pa të cilat nuk bëj dot janë optimizmi dhe dëshira për të qenë gjithkohës e sfiduar në aspektin e mirë, pra që të kem mundësi të mësoj apo dhe të marr pjesë në diçka që nuk është rutinë. Besimi im i madh që më shtyn çdo ditë të dal dhe të punoj është që mund të bëj pothuajse çdo gjë që ja vë vetes si qëllim apo që vjen në mendjen time.
Po të flas vetëm në aspektin e punëve dhe për, sepse ndryshe do ishte vetë kënaqësi shumë e madhe që të mendoja që isha në gjendje t'i bëja të gjitha. Po praktikisht kam arritur një fazë që kam atë konfidencë që ka gjëra që mund t'i bëj, nëse ja vë vetes për qëllim dhe kam dedikimin e duhur. Familja për mua është, dhe më lejo të them këtu paraprakisht që kam njohur dhe një anën tënde, anën e familjes madhe, me familjen tuaj ne takojmë në Durrës, te shtëpia në Durrës, kështu që unë kam parë përkushtimin tënd, por thjesht lutem ta mbyllësh si fjali familja për mua është oazi që më duhet për të shkëputur nga realiteti. Okej. Enida, edhe një herë ne i morëm kontaktet e tua, më lejo të falenderoj për intervistën dhe të uroj gjithë të mirat. Jam e bindur që në sektorin e konsulencës njerëzit mund gjejnë tek ty jo vetëm një konsulente shumë të mirë, por një mentore, sidomos ato vajza dhe djemë të rinj, të cilët e shikojnë kapërderdhjen, daljen nga një treg jashtë Shqipërisë në Shqipëri, që nuk është aq e kollajt sa duket shpeshherë. Unë të falenderoj gjithashtu për mundësinë edhe shpresoj që audienca, cila do qoftë, ta ketë gjetur, po patjetër që kushdo që të donte të më kontaktonte, jam e hapur. Okej, faleminderit, ne të mirëpafshim. Faleminderit të gjithë mirat. Pafshim.